Jam shumë i lumtur sot që kam dy miq, kam një skuadër me miq, presidentin e Federatës Europiane të Peshkritjes dhe presidentin shqiptar të Federatës Peshkritjes, dy miq të cilët kanë vendosur sigurisht edhe me bekimin edhe përkrahjen e gjithë kolegëve të tjerë që Tirana të jetë vendi ku do të zhvillohet edicioni 100 i kampionatit evropian të peshkritjes. Sigurisht ky është një vit i mirë për ne. Brikeni sa u kthye me medalje nga Uzbekistani. Dhe sigurisht shumë të tjerë ju afruan medaljeve, patëm një performancë shumë mirë në Tokyo, por unë besoj që i shkon jo vetëm medaljeve, por i shkon dhe Tiranës si qytet evropian i rinis. Në fakt ky është dhe një shpërblim i punës së Elezë dhe gjithë kolegëve të Federatës së Peshkritjes, të Komitetit Olimpik, aty ku sporti ka transparencë, aty ku ndodhin zgjedhjet e drejta, aty ku hapet loja për talentet, aty ku në vend që të ketë një hing ku bllokohet talenti përkundrazi, i japim krah dhe flatra që të fluturojnë lart. Sigurisht duke dhënë mundësinë financiare, aty ku dhe bashkia apo dhe qeveria subvencionojnë meritën, jo tarafin, jo njofjet, jo mbiemrin, po aty që realisht ka talente dhe punon, gjëra të mira ndodhin. Kështu që ky është një super lajm për Tiranën dhe ne do bëjmë maksimumin që vetëm të buxhetojmë një mbështetje, po të sigurohemi që eksperjenca në Tiranë të jetë e pashlyeshme, jo vetëm se është viti i rinis, po sepse për ne konsiderohet privilegj që Federata Evropiane e Peshkritjes jubileun e vetë për 100 vjetorin e këtyre kampionateve vendos ta zhvillojnë në Tiranë. Kështu që do bëjmë më të mirën tonë dhe dua t'i ftoj të gjithë qytetarët, nga data 25 maj deri në datën 2 qershor, Tirana do të jetë arena e kampionëve dhe mezi pres që të prodhojmë një energji të mirë, jo vetëm për javën e kampionatit, por për shumë të rinj që ndoshta do inkurajohen të merren me sport. Ndoshta jo të gjithë do bëhen si Brikeni me medalje ari, por minimalisht do kuptojnë që aktiviteti fizik ju jep atyre një jetë shëndetshme, por mbi gjitha ju forcon karakterin. Ju mëson që jeta ka dhe humbje, ka dhe fitore. Disa herë rrëzohemi se mbajmë dot peshën, pra pesha na shtyp, por disa herë ngrejmë peshën nëse fokusohemi. Dhe unë besoj që mbi gjitha forcimi i kësaj kulture qytetarie është edhe më i rëndësishëm se medaljet që ne marrim nga kampionatet e tilla. Kështu që në çdo dimension është një super lajm për Tiranën dhe mezi pres që të jetë një histori suksesi për gjithë. Shumë faleminderit. Ky delegacion ka ardhur përpara ambientes se ku do zhvillohet kampionati i 100 evropian për të rritur në Shqipëri. Tashmë ne kemi bërë një punë voluminoze dje, kemi parë parkun olimpik dhe akreditimi ku do bëhet në hotel Fafa në Durrës. Delegacioni ka një kangelur i manitur për kushtet që kemi ka Shqipëria për të organizuar një kampionat për të rritur evropian. Tashmë ne jemi kualifikuar si një federatë me besueshmëri edhe si Shqipëri për të organizuar jo vetëm evropian për të rritur, por edhe kampionate botërore, ku ne do zhvillojmë kampionatin 2023, kampionatin botëror. Faleminderit kryetar, faleminderit president. Thank you so much. Admire, thanks to my dear friend Elez. We are happy to came in Albania. Much more, this championship was introduced, we celebrate a special anniversary, the 100th edition of the Senior Weightlifting Championship in Europe. Why not now in your city, in your country where you are, as I saw, we were happy to see a lot of change in a positive way. We need to be together, we work together, we are ready to stay close to the Albanian Weightlifting Federation to do this championship, something great, something fine from our sport, from the sport in Europe.